Për herë të parë pas kaq shumë vitesh, pushteti vendor ka arritur rekord në uljen e detyrimeve të prapambetura, të cilat regjistrohen në shifrën e 4.2 miliard lekëve apo 42 milion eurove në fund të qershorit 2024. Detyrimi vendosur nga qeveria për shlyerjen e stokut duket se po ecën në rrugën e duhur, pasi tashmë çdo bashki në vend nuk e arrin më vlerën prej 1 miliard lekësh që më parë ka qenë e zakonshme. Të dhënat zyrtare të Ministrisë së Financave tregojnë se në krahasim me marsin 2024, reduktimi i detyrimeve të prapambetura ndaj bizneseve dhe qytetarëve arrin në 1.3 miliard lekë. Nga totali i stokut, 1.9 miliard lekë janë detyrime të papaguara për investime publike, rreth 375 milion lekë vendime të gjykatave dhe 1 miliard lekë shpenzime të tjera. Por a ka ndryshuar renditja e bashkive që kanë më shumë detyrime dhe cilat janë ato që kryesojnë? Referuar listës, vlera e borxheve që kanë bashkitë nuk lidhet domosdoshmërisht me sipërfaqen e tyre apo numrin e popullsisë, përveç Bashkisë së Tiranës. Konkretisht në vendin e parë renditet Bashkia e Tiranës me 801 milion lekë detyrime të papaguara dhe që ka shënuar një progres të konsiderueshëm në shlyerjen e tyre, duke qenë se në fund të marsit shifra regjistrohej në 1.17 miliard lekë. Kryeqyteti ndiqet nga Bashkia Kavaj me 769 milion lekë borxhe, më pas renditet Bashkia Vor me 363 milion lekë, ndjekur nga Bashkia Pogradec me 258 milion lekë dhe Lezhë me 194 milion lekë. Ajo që vjet re është se nga top lista e 5 bashkive me më shumë detyrime, ka zbritur Durrësi dhe ka hyrë Pogradeci. Dimali, Durrësi, Elbasani, Dibra dhe Cerriku pasojnë listën. Ndërsa në fund të listës së bashkive sa i takon vlerës së borxheve, renditen bashkit Has, Korç dhe Shijak. Bashkit kanë pasur si detyrë që të dorëzojnë pranë Ministrisë së Financave një plan të detajuar për shlyerjen e stokut të detyrimeve dhe t'i përmbahen atij.